Denoncimi fort, digjet në mes të qytetit makina e krye bashkiakut socialist. Policia mban të fshehtë ngjarjen. Ish kryeministri Sali Berisha ka publikuar denoncimin e një qytetari i cili ka treguar një akt mafioz i cili ka ndodhur dje në mbrëmje. Si pas qytetarit, automjeti i kryetarit të bashkisë së Peqinit, Lorenz Tosku, është djegur në mes të qytetit. A i thekson se policia nuk ka bërë asnjë reagim, duke e mbajtur të fshehur ngjarjen. Qytetari ka publikuar edhe një foto, ku si pas ti shihet automjeti kryebashkiakut socialist tërsisht i shkrumbuar. Berisha e ka cilësuar këtë akt si një veprim të mafjes kundër mafjes. Postimi Berishës në Facebook, mafia godet mafjen, lexoni denoncimin e qytetarit. Përshëndetje doktor, mbrëmë është djegur makina e kryetarit të bashkisë Peqin, në mes të qytetit, ndërko shefi i krimeve të Peqinit shëtit në përfshatra për të kapur gardet e fshatarve për t'i marë lek, në foto është makina e djegur e kryetarit.